Këtë të djel, besimtarë të kreshterë të të durës, janë mbledhur pranë kishës Apostol Pavli dhe Shenasit për të kremtuar të djelën e gjashtë Mateot, ditën në të cilën e të kujtoj një nga mërgullit e shumë të të zotit krisht dhe pikerisht atë që lidhet me shërimin e të paralizuarit. Ndërko, besimtarë të kanë dhe gjuar të doks kanë dëgjuar të lezohen dhe pjesë nga letra Apostol Pavli drejtuar Romagve dhe, dhe, dhe pjesë të tjera të njëgjithë, të cilët pa që ishin plot me mësimet të vyre në thelb të kësa besimtarë që jojnë dhuratët e ndryshme, si pasiri që je për cilit. Ata duhet që pikrish dhurata që je për shpirë të shenjë të kultivojnë dhe të zbatojnë në jetën e tyre të përdishme. Në këtë mënyrë gjithë të cili, ftohë të bëj punën dhe shërbesën e ti, me gëzim dhe papërtes. Besimtarë ftohën gjithashtu të shtojnë dashurim dhe zërore dhe të jenë të papërtuashëm në punë. Dashurija, nderimi, gëzimi, shpresa, mikpritja dhe bekimi duhet të jenë karakteristikat e të kryshterit. Përsa e për sa i përket pjesës së Ungjillit, Zoti Krisht shëroi një të paralizuar kur pa të kaj besimin dhe shpresën. Me këtë mrekulli Krishti tregon qartë pushtetin që ka për të falur mëkatet dhe për shëruar së mundi shpirtërore dhe trupore të atyre që i drejtohen atij me besim. Mesazhi kryesor që morën besimtarët e krishterë të doks këtë diel është që çdo njeri duhet të shfrytëzojë në mënyrë pozitive dhuratat e Shpirtit të Shenjtë, duke ofruar dashuri pa interes dhe të besoj me zemrë dhe dërgjegje në mërkullin që Zotë mund të bëjë.